Charlie, hør mig, Charlie. Ikke, ikke. Ç'ke e mo? Po ikke, se s'kam nerë me të flas me ty far, ikke, nuk du të flas me njeri, hiç nuk... Pse më zërma, ç'ka ka ndodh? Po ikke, se jam i mërzitur tash, më s'u fol far. A më fol tash, jo burë dhe atë fol, se t'kam zemër fol tash, se nështë ata që e halin e burë, ç'ke? E mi, mi. Më ka lënë dashura, jam shumë i mërzitur, se t'u të flas far. Po qaj dashura, burë dhe atë i dy mujë shje, s'ke dalë akoma nga shytka. Po, ishi qa thot kjo. Po, unë, po them për këtë të katërtën, se tret e tjera t'i kam regull, po mbla kjo e katërta, kjo që kësham shumë fiksim. Shësi bo kotë, si Don Juan të ashe. E, o, budala, po më them që mbla kjo e katërta, në tret e tjera t'i kam regull. Charlie, unë, o, budala. Na, munati, avashtë të nakpute. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.